Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Gjithve, për ne do shohim librin tuaj. Si jemi live. Jemi live. Jemi live, kolegë. Jemi, të na është bashkuar në studio zoti Skënder Sherifi. Faleminderit dhe mirë se erdhët. Faleminderit. Welcome to Paris. Ky është libri i cili është botuar vjet? Tani, o botuar me 1 nënor, këtu, në Tiranë. Është një botim? Apo jo? Jo, botim, botim i ri në Tiranë me 1 nëndorë. Ka dalë nga shtypi. I ka 2 javë. 2 javë. Këtë e me parë fare është kujti shkoj mëndja që të vërej kullën Eiffel si simbol Parisit. Po, kjo është... Po, në fakt, edhe unë që dita, se unë prita që ishe një simbol tjetët Parisit, dhe më ndi kullën Eiffel, përse? Po, do me thonë, kjo liber e trajton tonat... Eksperiencë në time në Paris një 15 vjetë. Se ke jetu të 15 vjetë për... Po, se kom qënë të Pierre Seguer, si të ajë botu si autor i Parisit 14, Pierre Seguer, pe vitit 76 dheri 90. Në që bëshet i të rejë? Do me thonë, kom qënë musafiriti me shputje, jo në kontinuitet, po Bruxelles, Paris, Paris, Bruxelles, një 15 vite, kom navigun me shputje në vitit të shumë. Në fakt, në kopertin, do kisha zjedhur këta, se që është pikërisht për qëfar flet libri, janë takimet që keni patu me personalitetet. Do në kujtime, perjetime, sensacionet, Parisit me personalitetet, personalitetet e famshme të kryet qytetit. Se e ke taku i rënë papasën? I rënë papasën e ke taku? Jo, i rënë papasën se kom takuën. Po, këta tjerë po. Po, këta tjerë po. Tani ke kujtime për njeri që se ke taku? Jo. Ke kujtime për njeri që nuk e ke taku? Po, po, ja kom pa filmat. A, e ke pa filmat. E janë jo... Po, e është një letër e adresume, një letër shpirtnove, një letër adresume. Ani Gerardon, po, se ka qënë Ani Arnaud në kom taku, po po, e kom taku, tënë këta tjerë të kom taku. Që të përjashtim, po, Aragonin e kom taku, të shpia ti, me Aragonin kem fol për poezi e jem përlam për politik. E jeni përlam? Po, sepse kom qënë... Ishe komunista i, apo ishe komunisti? Se kom qënë me një stalinist dogmatik, e une anarchist i majtë 68 e i Woodstockit nuk korespondonte me asi gjanë. Ja ishe staliniste i? Po, ka qenë një dogmatik stalinian, po një poet i majtë. Krimet e Stalinit? I njifte krimet e Stalinit, apo si njifte? Po nuk i njifke, pra, ajo ishte të meri, se André Gide i njifke, ko ka shku André Gide, autori francez, André Gide, ko ka shku, ka qenë komunist, jo, se aj ka vdek, para se me shkuone, po André Gide ka qenë komunist, si shumica, po edhe homoseksual, absolutisht, e aj për shemull, ko ka qenë edhe aj komunist, si gati 80-90% inteligencës francez, si ishin ton komunista, maoista, trotskista, ton ishin majtista, ekstremista, majtista, thuj 90% me sartë, po gjidi shkojnë bashkimin sovjetik, e pa u realitetin me si, e kur u këthyë e shkojnë një liber, një pamflet retur dhe l'URSS rikëthim nga bashkimi sovjetik, edhe denonsoj sistemin stalinian, edhe tha kom gabu, si kom qenë edhe une bolshevike marxist, se kjo punë së qenë ka së gjanë, po Aragoni jo, po Alen Ginsberg e ke takua? Alen Ginsberg e kom takua 15 vite në Paris, se dhe kjo ka qenë homoseksual, homoseksual, kokainoman, tonat zezat. Po tani kur i takoshe ti qa vise dhe bëhe me këta, dhe mëse kokainoman, homoseksual, tonat zezat. Tonat zezat. Po ti vetë, dhe ti së duke shtë... E shpik si rrymës bitnik, e ikonë e livizet bitnik. Generation, beat generation. Me kërua, vala, beat generation. E do me thonë, mu e m'interesoj ke arti i tyne, vizioni i tyne për artin, për kulturën. Arti i kokainës e për arti tjetër? Jo, arti mërëburë. Arti bitnik, naturisht një arti ushym nga kokaina, avanturat, qëthurjet. Ti vetë ke paspini që i kokaina? Jo, në nuk këtë përdoj. Droga, se kom qenë i drogu e më pa drogë. Pas me vojë për drogë, shumë e burgë. Kom qenë spontanisht i drogu e më, se truni im prodhën të kokainën e vetë. Prandaj ty, me siguri, Alen Ginsberg ka pyto, orë qa malin e rëtisë. Tani, se pas 25 vjetë, Skënder, hapen edhe letra. Hapen edhe letra. Se tani, pas 25 vjetë, nuk ka dhe turpë. Nuk ka dhe turpë, tashi. Të gjithë këta politikisht të orientuar
si më thënë, në rryma kunder asaj tëndës, ti veproje, si më thënë, me shpenzimet e tua, apo ka pas një shërbim të uaj që të sponsorizonë në aktivitetin tëndë? A, po e pyet nëse ke qenë spion. Une ka... Po e agjente. Jo, shpion e kemë pas në shojorga që në Isuf e Morlaj, a i vinte me në shpionuën të shpia. Po, ta i ke taku, ta i ke taku. Po, Isuf e Morlaj në kom taku e kemi shërbyu na në odën në babës tim, se baba im man të odën. Po, brama, në ke pas folti mu për babën? Do me thonë, unë isha... Babën e ke pas frikër, se baba... Unë isha shërto e odave. Se babën e ke pas i qike, me thonë të qërë. Jo, ko mush gotat me raki dhe sigare, të në këty në musafirve të shpis. Po, po, e vike Isuf e Morlaj, muarem baraktar e figurat e emigracionit, balista, zogista, komunista. Nga balista dhe zogista, shkote edhe në Gisberg i bise me takur, me sikur me kalu i të berë. Po, atyre, pe aty i kaloj shan rock'n'rollin, në Woodstockin, në bitnik të Amerikan, në Godarin, në tonë këta, do me thonë, ka qenë me të vërtet një avanturë humane edhe një avanturë kulturore. Shko, qërë do shpëtoshti nga Franca e atyre viteve? Do me thonë, qëfar është një gjë që se ka shumë kontroversiale, apo jo, si kulturë? Në atë epokë, ka qenë një liri e madhe pa kufim. Ato... Si nuk e kia sotë, në 2023, on i regresi madhe në aspektin e liris edhe në Francë. Po, po edhe në Francë. O shë një rikëthim, do me thonë një rikëthim në regull, në struktur, në disiplin. E shkifër. Do me thonë, o shë gati eksesiv. Por në atë kohë ka qenë eksesi i kundërt, ki mujtë me bo absolutisht ka të dushë, të kanë admiruë për tonë eksesët, kanë resh plakë, kanë thonë bravo të qoftë, si je devijus këto, devijus aty, devijus aty, devijus aty, po po, edhe figurat e mëdha, figurat ikonike, do me thonë, kur e shë jetën e këtyne tipave, ka qenë jetë devijus, Andy Warhol i New York, tonë ka qenë devijus të Andy Warhol i Lou Reed, të regonë në jetën e këtyre, apo jetën tënde në raport me këta? Une isha matë, ma normali mes devijusve, se une nuk kam përdor droga. Po pëse më rëburi, po se si më kanë interesu, se isha vetë i alusinuar. Ose s'ke përdor realisht, ose ke përdor kaj shumë saj që harron. Se mame. Në fund, një nga efekte që harron gjitha. E vetë nga drogë që kam përdor, është Bordoja dhe Borgonja, dy vanë. A, pje. A, pëse ven pje. Po, vanë kom pi. Po, si gjende që ti në këtë rrët? Vanë kom pi, Bordeaux e Bordeaux. Rakis, ke pi? Rakis kom pi. Po, falë, tani jenë tropojanë që ispi Rakis, ha, hudë, Skënder. Tani datë të pyesja, se si e gjendë... Po, kom respektu e odat e rritet, e malsis, ato i kom respektu. Me ven, nuk e respektuam, do të me ven. Këto persona si takoje, si gjende që ti në rrëthin e këtyre personaliteteve? Po, me qënë se isha të Pierre Segersi, Pierre Segersi ishte një loj babë shpirtënor i imi, një loj kaluit rolin e babës tim, faktë në Paris. Une isha 20 vjeqë, a ishte 70 vjeqë, da me thonë 50 vjetë diferencë, me grunë e ti, me dy maca në Parisin 14, 150 metra, 4 orë, një apartement gigant. Jetoje me ta? E une kom jetuë me Pierre Segersi. Ndo me thonë, thoshte Pierre Segersi, ku të vishë në Paris, kohën si të donë, një mujë, 2, 3, 6, je antar i familës, kemi adoptuë. I thashë, më ke adoptuë ti mu, fa po. Pasurit la gjë? Pse? Pse duë shumë si poet. Pasurit e la? Jo, pasoni nuk më la. Po pse? Jo, po ma ofroj jetën parizionë, edhe mi managjoj tona këto takime. Do me thonë, tona këto takime, hapi i parë ishte një telefon një Pierre Segersit, apë e takon një mikun tim albanezë, një poet i naturë kështu, një loj Arthur Rimbaud i albanezë, nuk e di ka ka ardhë këtë tip, po e ka një penë. Edhe përna ti mu më pëlqenë, e takone për kuriositet. Po në kontatë në këtë si u vure, si u njohë. Po, adipse, se një profesor i gjimnazit në Bruxelles, une shkaravitësha poezi me sharmu e vajzat e shkollës. Po, edhe... Po, njëherë në dy funksionon të gjithmonë. Me një poezi dy gota?
Migos më refuzon të tjetra e pranon të charmin tim me një poezi. Ajo tjetra pastaj, ja thosht e kësaj. E atyre, me profesor. Qa ke bërë? Edhe sot e kësaj, ditë e Skënderi është karizmatik, me rëmen si ka qenë atë kohë. Atyre, a i profesor i gjimnazit, pa po ti e ka shkaravit në gjimnazit, në vanë se me njek leksionet, po qa i ka shkru e t'i djallë, po shkru i do tekstet mija, pa bimi tekstet, gruja i me t'i shtyp me makinë, A bo me ja qurë tekset tua, tha, një fakë Pierre Segersit në Paris. Po ty që e the po? Po Pierre Segersi kishte një shpi botus edhe kishte botu 30 libra me poezia i vetë. Po të botoj një libër të e? E ishte specialist i poezis. A të botoj një libër të e? Jo, se aje kishte shqit shpin para se me shkunet e aje. Aje ka botu mi gjenin, për shamull, e nkel. Mi gjenin e përkthyem nga... E ka botu se kishte vdek. 65, ka botu mi gjenin koleksionin e poetve botnor. I vetë mi shqiptarë si onë të të kë, o mi gjenin. E tani, kjo profesor i gjimnazit ja qënë një 200 tekstet mija të shtypun me makinë, edhe këmë thret muë, mas 6 muje, e thot hajde në Paris në 8 orë 76. U manit nga poezit e tuaj. Po unë isha 21 vjeqë. I thash ati profesorit gjimnazit, a të shkoj, mos shkoj, e që ta mërë nga, a shkoj, me retrenin e shkon Paris, fa. Po, a kam shtë një vjetë që gjimnazit bi që kësi gjatë, dhe bi të kesh bo klasat nga 2 vjetë. Po se kom dublu e 2 vjetë. A, s'ke fajnë. Po, se nuk isha aty me menë, i fiksu në shkoj, e kisha menë në diko tjetë. Ndoshta e ka thënë diku tjetër, ndoshta e ka thënë intervjisë, sepse ti je shumë pranishëm televizion. Raporti yt me Ismail Kadaren, cili është? Çfarë mendimi ke, a ke takuar? Po shiqo, e kom takuar në panajire të Parisit 91-shin, 78-ën e kom takuar me Ibrahim Rugova. Të takon me qef apo ta shtyn takimin, siç e bën? Jo, e kom takuar me kuriozitet e me qef se unë e kom lexuar frangjisht, jo shqip. E kom lexuar frangjisht, jo shqip. Më kanë pel Shqip e kom pasë matë komplikum me lezuë, se isha i formuëm gjuhën franceze, për moshës një vjetë, i formuëm gjuhën, letërsin, libra, frangjisht. Për ne i t'jam vënu klasën e gjimnazit. Se formohështë. Si ato gosat që lezoëshë poezisë. Lirë me Shqipën, i kisha në rronat nuk do të në rryshme në gjimnazit. Donde se kishte... Po kishte gjithë një në vitë parë, dhe i sa qkota e maturë, pra për i gjimnazit. Ate u dashke me marrë një godë Borgonje me i shkri në ronat pake. Ti ndërkot ani, ti vetë ke qenë mësus, apo ja? Unë e kom qenë profesor i frëngjishtës në shkollat mesme, në gjimnazet e Bruxelles. Por ke pa në një të lytë menë si puna jote, kur ishe në mësus? Në gjimnaz nuk uzojshin shumë me danë menë, që në të ko? E qartë. Po, ishin turët, po në krasim me gjeneratën time, se na jem kanë me dëvërtet anarchista. Vetëm se je shumë racional. No limit. Skëndere shumë racional. Se për njëtat personaje ke bo poezi. Po, tonë këta tjerë t'i kom taku. I ke taku dhe i ke shkujt poezi. Tani, po shkru dhe kujtimet. Këto janë kujtimet e mija. Libri 3 do t'jetë me nekrologi, do më dhënë se normalisht. Qa kom jetu me ta, qa kem shkëmbyu e bashkë. Po, dhe gjithë të përjetime, kë do veqoje më shumë ti, që t'ka lënë më shumë bresa, apo që e rikujton her pas herë. Në këta, janë 3 vetë si 4, mund thush si i veqoj, është Jean-Luc Godard i Nouvelle Vagues, se me ta kom përjetu e momente shumë interesantë, Baba i Nouvelle Vagues. Leo Ferreira, si ka qenë mik personal, kongatari francez, poet, Leo Ferreira. Jacques Lacan, i psikanalisë, si më ka psikanalizu e mua në këlltuk, jo më shtrinë, më ka thonë folë qatë. Jo, të ka folur në vedia. Edhe Claude Lévi-Strauss, i antropologi, këta 4 figura, në kanon ma gjurëm. Se Claude Lévi-Strauss ishte gati me ardhë me i studiu e fiset e veriut. Ndërkohë që i Irem Papasin e kanë vënë në krye, por nuk e ka takua si e. E kuptoj. Ishte pa mujtë në ardhë me i studiu. Nuk e zënë simpatike. E do me thonë, këta kanë qenë 4 figurat të mija kryesorë. E vetë me gjërë që Irem Papasin e ke vënë krye, se ke taku kurë. Jo, e vetë me ajo si se kom taku. Po pëse ke lënë të parën? Fetish është kjo, me thonë drejtë.
Është pak fetish, në mos të kesh takuar dikon. Jo, se mund ka fol, se unë e kom njoft shumë. Atë ka fol, jeren papas. Ka fol, personaliteti, filmografia, sa, plus e kom njoft mirë Bekim Femiun. Ah, e kuptoj, tani po bën një insinuat, tani, e kuptoj. Atëre Odiseja, Bekim Femiu, filmografia, sa, origina, Arvanitas, do me thonë, janë disa gjana si më kanë fol të kjo femen, gjysë shqip e gjysë greke, gjysë mikë. O femra ose poet homoseksual, si shpjegohet? Më falë, enken... Ata që të flisin më shumë, ishin o femra ose poet homoseksual. Po, mu më ka interesu prodhimtaria në realitet e tyne. Ato veset si kanë pas, e stilin si e kanë pas, ajo ju ka takua tyne, unë e kom respektu e lirin e gjithve, se si jam moralist as prokuror shteti, me thonë, pse je ka drogohesh, pse je kështu, pse je ashtu, le duhet që drogohen, plus, ti e disi në vitet 68, në vitet e Woodstockit, kanë ba njerëzit që kanë dasht, nuk ardhë as kush me ju shqit morale, me ju shqit protokolle, kanë qenë totalisht lirë. Po e besoj, ka qenë 14 vjetë që në kone e Woodstockut. Po, e do me thanë, unë e kom ba autostop, kom shku në White Island, në Angli, tjugut, një festival të Woodstockit bis, dytë. Me ikonat e Woodstockit. Kem qenë avanturista. Po, po, avanturista. Kem kërku eksperienca, perjetime. Ti ma ke të regu gjithmonë këtë historie. E jo rutinë. Po, tani unë kam një pytje. Kam një pytje. Kjo është pytje intime. Të lutëm, në qofë se nuk pëlqenë, mos ma merë për basë. Mos ke lonë në i kalamohën e nga Woodstockit, nuk e di i dëmë. Me falë, se s'po të një qojë mija. Pa dashje, pa dashje. Mos farën tënde e ke mbjellur diku dhe ke në një fëmi... Ke ndë i trashgjimtarë, ke ndë i përsë? Jo, jo, përsa di une me vedije jo. Me qenë vetëm orën e parë, orën të tjera ka qenë. E masamej... Janë dhe 900 faqe tjera që të mungojnë për të këtë libër. Shakanol në nën vedija, ty se di masuna, sa ta si e kanë përjetuar. Një ta shpallin këtu që Skënderin nuk se ka pasuri ka para, që aji që ta e ditë, mos të stagrojnë. Se aty, në ato ko A se kanë ditë asë emnin e partenerit vetë gjysa. Në fakt, duhet pranuar që ka një stil të veçantë të veshurit. Duket si kur poezin... Këtë këmishën e ka gjithmonë, kur është panajiri me këtë këmishën. Unë duhet artë, gjithku duhet me pa artë. Shoh që të këmisha ke poezit të shkruar? Po, po, se i duhet ato grafitit, shkrimet, shenjat, gjurmat. Apo gupto, Basquiat, Kate Haring... Andy Warhol, Afrikant, Maskat, Skulturat, kom qef me pa artë rrëthmeje, esteti, rutina miriton, rutina përdit që ajo miriton. Se më duke të mërzitshme, mas do kohë, më kërkon shpirtin e avantur të re. Avantur të re, për që fanë në kupton? Nëse një fuqi madhore, do të vendoste të zhdukte 3 nga 4 vëllimit e tua me poezi, më të famshme dikun dikush, loje meteorëve, oksigjen, dhe ma kujto pak oksigjen, loje meteorëve. Lovin. Cilin nga këto do dohet shpëtoje? Një vepër vetëm. Nëse duhet me shpëtuje 2 vepra, është lov, edhe festivali pasioneve. Po pse kjo jo? Po kjo vepër prozë, janë kujtime, nuk o poezi, nuk o shpike, Skënder Sherifin do të gjeni në panajirë. Këto janë kujtime, po nesra më kinin panajirë me kësme. Tek Ilari, mund të takoni vetë, mund të pysni shumë i hapur. Mund vini me nëjë tepsi, fli, pitën, panajirë. Fili një diska. Një vertë mirë një. Dhe ka një gjëtë mirë, që pyteni dhe për femra ti të regonë gjitha se ka grunë që nuk kupto Shqipë dhe mund të flasit dhe më dhe në fletë lishëm, pa problem fare. Aventura të reja që mund të ishnojmë në qimë fajtë arshme. Po libet pëse i zjedh me kajtë shumë fajtë, që sa kotë do shkrimi një libri me 900 fajtë? Po kjo një vjetë punë, 4 orë në ditë. Një vjetë punë, 4 orë në ditë. Edhe s'ta di njeri për nërë në Shqipëri. E s'ta di njeri për nërë, jo. Ma ta di për nërë mi afru i pull të pjeku, ne? Se me lezuë tonë këtë libër. Nëse edhe si kemë dëshirë që të bëjmë një debat kulturore, dhe duham të marim fillimisht viston tënde, si Skënder, dhe pastaj viston e partnerit. E partneres. Jo, jo, po thosha që duham të bëjmë një debat. Duham të marim Sazan Gurin dhe Skënder Sherifin një debat shkencor. Je dakor, a e pranon si debat? Debat për vitet 70-80, kulturar franceze. Nëse ndodhë këtu
Po unë e kam unë atë periudhë një shumë mirë në Francë në Europë. Çfarë debati do bëhet? Çfarë vite 60 edhe po se dia një sa zangur atë periudhë. Po. Opa. E hodhi atë dorezën. U hodh Sasha. Sa zangur. Sa zangur në një antikitet, nuk po një fka vite 70, më tani lutem. Unë jam dinozor i fundit të gjithë periudhën. Mirë. Do të falenderoj. Falenderoj shumë Skënder. Falenderojmë shumë. Welcome to Paris. Skënder Sherif. Kush do që të lexojë diçka që nuk e ka lexuar asnjëherë. Kole. Ti vazhdo. Ato fundet. Ajo do ta shtyp për nesër. Do ta shtyp për nesër. Për nesër, sepse bëhet zona Florenca. Me një tart me hurma arabie. Me hurma, ke hurma? Merci beaucoup. Hurma arabie? Hurma arabie, jo, tani jo. Po, atje, po. Përpara, po. Po, nëse keni një vanë Borgonja, mund të qelën. Okej, mërë. Vetëm pas pak në zonë Florenca. Asta, mirë, vejë që në vjetë.